E ka të vështirë Shëbaja të vendosi një veto ndaj Vučić? Jo, më se ka fare vështirë, po për përkthelin, a beden si kur keni kështu një qënë që e përkthel, për shkak Rusis, po nuk ka kur farë interesit të tjera, nuk kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse bombardimi i Serbisë nuk ndodhi para 1 milion vjetëve, ndodhi para 24 viteve, mirë po gjendja në favor themi të Serbisë, erdi si moment i luftës Rusis në Ukrajin. Dhe duke ditur ndikimin që ka Rusia në Serbi, po e marim pak sa me të mirë, dire sa të përfundon kjo. Dhe ne duhet të adim që Shtetet e Bashkurat Amerikës janë garantus edhe të pasës në region, dhe duhet të adim që kanë investuar miliarda e miliarda e miliarda dolar, fillimisht për bombardime të Serbi, sepse dhjet që një ditë e bombardimeve kushton të më tepër se 1 miliard dolar, të thotë janë lek shumë, pastaj janë investuar në Kosovë, pastaj është sponsorizuar pavarësia Kosovës, dhe shteti pavarur i Kosovës nuk është vetëm kërkesa, nuk është vetëm interesi ne shqiptarve, por ka qenë edhe projekti Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse pa Ameriken, vështirë dhe ta kishim fillimisht të qlirohemi dhe vështirë dhe ta kishmi që ta shpallim pavarësinë e Kosovës që do të pranoj për rreth 120 shteteve sa i kemi diri tani që kanë pranuar shtetin e pavarur demokratik Kosovës.